Për ditë i njëjti diskutim, nuk du më me bë diskutim. U lodha vetë, le të tjerët sa janë lodhë. Për ditë njëjtat llafe. Ik, i kam thënë një herë, ju qëndroj atyre që kam thënë. Ka kërku falje, ka ra pishman, e vret ndërgjegja për çdo lloj qëllimi që i ka thënë, i ka thënë. Edhe nuk du fare më me zgjat, as bëj sherr as gjë. Ti kaloj këto ditë sa kanë ngelur këtu. T'ikin këto orë që kanë ngelur dhe natën e mirë. Ça është shkrujt për ty, do vijë te ty. As nuk du ta mundoj më veten fare, për asnjë gjë. S'du ta lodh më trurin, boll e kam lodhur. Më intereson veç me qenë mirë vetë, kaq. Po të jem mirë vetë, tjerat le të rrjedhin si të duan. Si të jetë e shkrujtme. Kur del ky gallofi ku flet për shembull, është tjetër gjë. Kush? Kur flet ky, ky është budalla mor, po. Ky është foli llaft rëndë dhëndër. A ti çak makun. Të fik purë? U fik purë, pra. U fik purë. Unë këtij ia kam thënë 100 herë. E para, mos mbro, se nuk je personi adapt që duhet të mbroj mua këtu. Dhe e dyta ia kam numru të gjitha gjërat që i mendoj që i ka gabim. Dhe ka gabu. Shumë ka gabu. S'ka ngel pa ia thënë, të gjitha ia kam thënë. Sa arrit në një pikë po më vjen me vjell. Kaq shumë i kam thënë. Kasetën për ditë. Thotë unë kasetë për ditë. Ta bro. Denigrus, ofendus, bullizus, krejt mi kanë qitë mu bo. Qa bona more burrë? Vetë i bojnë gjestet e tilla. Ai më thotë mua denigruse. Po jo more po vetë i bojnë këta gjestet. Denigruar unë këtu. Vetë i bojnë gjestet. Kam denigru njerëz. Ai s'e di kuptimin e fjalës. O, sa mirë do kishte qenë, po pse s'e kam bërë? Ai s'e di kuptimin. Se ma kanë thënë që ma kanë thënë, pak nuk ta kisha bë. S'rrikëm do të. U poqe. A, ullë janë këto plaka. Nuk e di që kanë pasha për Renino, bro. Si mos me konë vete, vlla. E kanë pa që janë grup, si janë kërka dytë. E të kuptu. Edhe si sa eri kom pa që po mënuan mu përla njëni me tjetrin. Loredana pikapet pa kurgjo Jozit. Ja kam thënë më. Po. Ja kam thënë. Po pikapet Me se mbaj mend me kë kam qenë. Po mënuan mu kap veç hajt. Duan të bëjnë situata sikur po zihen me njëri tjetrin. Po si po munen njëni me tjetrin mu kap. Tash dojmë ardhë te na. Tash kush po ka nevojë për vëmendje vëlla, unë Egri kër... me kërkon vëlla, s'jem tu ju bo sen more burr. Vet na hin mes, edhe pse unë kjo s'kem sen more bo. Po provoj, hajde ikim që këtu edhe shife ça bëhet këtu brenda. Hajde ikim. O tash jem tu e kuptu Ikim dy ditë, hajde ikim dy ditë. Pa shallon kardio vëlla, veç me neve kamerën, çka kanë vëlla. Po ik o zotëri as po të flas, mos më fol, shih punën tate. Çe të folë burr. Që tu i thash te Lori kafe, thash, S'po kanë më ku me u kap. A për një meje ka do me lujta? Po, në rregull, bile me Egli nuk është shku kurrë kundërshtarit tem, më shku m'ja dhonë asi përqafime. Kurrë n'jetë. Ti jarte, une, më ke përqaf, e ke ditë që unë jam fërka me të, në probleme me të, me Jozin. Moje ti qëndrimin. Ore, më fal, është ajo që të Edhe ti moje qëndrimin kur i dashuri yt ka shku me tjetrën. Kur këtij djalit shkon i thotë të kam xhan, e vlerësoj, është shumë çun i mirë, mbas gjithë gjërave që ky i ka bërë në këtë shtëpi. Dhe më jep mend mua, ndërkohë që unë prapë s'po e bëj. E kam përqafu që kur kam ardhur vetëm kur i erdhën prindrit. Si do të ketë shkuar ai takim? O, është takim me prindrit e vet. Mbas 100 e ca ditësh. S'du t'i hyj gjërave të tjera fare. T'i hyjnë këta se më bëjnë këta llogari. Po këta çka u ka thojnë? Po thojnë që Eglit pi thet Jozi maj qëndrim.